përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Cinderella dhe kjo është video ime e radhës. Let's go! Video radhës dhe video fundit që do më shikoni me këto vlog, se sot kam vendosur të shkoj dy e vlogun. Shohim si do dalim. Rezultatin do të shikoni në fund, inshallah del bukur. Se për mua të lysh flokun është diçka shumë e rëndësishme, për mua personale të më thënë. Unë veç një herë kam lysh flokun jetën time dhe kjo është hera e dytë dhe prandaj jam kaq emocionuar dhe doja ta filmoja këtë moment. Kështu që tani po nisem, po pres trolin të shkoj te parukjeria. Edhe do shohim. Një nga dyja o do dal skandal, do me thënë që s'do m'pëlqej mua, s'do m'shkoj, mendoj unë me timen. Se te parukjeria kam shumë besim, se ti që punon shumë mirë, ose do dal një super yll dhe ju nuk do më njihni me. Kështu që të shohim rezultatin fund edhe që ndroni këtu me mua, të shihni dhe ju bashkë me mua dhe të ndaj mendimin tim me juve fund se si do më duket. I ka tani se erdhi dhe troli. Prita nga troli dhe tani jam në GPS që të shikoj se ku është, se s'kam shkuar asnjëherë. Kjo është rreth parë që shkoj. Kam vëllur takimin në orën 4, ora tani, i thash do vi në orën 3 i gjys, ora tani është 4 pa 5, jam shumë e papërgjeqme. Nuk e di, gjithmonë unë o do jem orar fix o do jem e vones, qëto vend që shkoj. O, zotit matë, tani për nëzitoj, është diku këtu apër, nuk do të shumë më thasht haja dhe diqka, se janë shumë orë, për gjithë si, s'ka problem. I ka se vetë shuvan. Edhe pak edhe. Shkova njerës, edhe dola, si të shkova i ka. Nuk e bëra dot, sot flokun, nuk e leva dot sot, se duhet të kishe vaksinën nëse rapid test, unë s'kisha asnjë dhe vajta si avdall atje pa asnjëra nga këtoja. As nuk e pyeta kur mbylla takimin. Edhe tani i ka dhënë ke shtëpi, kështu që kjo video nuk përfundon sot. Ka mbyllur një takim tjetër. Edhe do të marr dha të ditën e vetë. Kështu që do jetë vazhdimi, tani po ha një molto. U molto nuk e ha croissant. Po kjo është e vetë një molto ose croissant si që thoni juve, se di që i thoni që unë ha se ka vetëm të copat e qokolatës këshu edhe brenda nuk ka krem fare se i kremi më vezdis shumë edhe nuk ka hajdo që që kjo kam disa ditë që kam filluar të ha. Ishte një informacion i pavlef shumë do shta po që unë e thash tani po i kin shpi dhe do shihemi kur të lyë flokun jam tjetër. Shihemi radhë tjetër. Bye bye. One week later. Përshëndetje edhe një herë. Ja kur ktheva përsëri, sot do shkoj prapë te parukjeria. Sot është dita që kam lënë takimin. Si çdo herë prap doli problem. Sot nuk punonte metroja se këtu në Greqi bëhen greva. Edhe metroja nuk punonte nga ora 11 deri në orën 2, unë takimin e kisha në orën 12 dhe e shtyva, e çova në orën 3. Tani ora është 2 e gjys, edhe unë do shkoj te parkeria. Dhe i kam rënë nga dreqi i madh, kam marrë autobusin se troli nuk po vinte, si duket as troli nuk punonte. Se këtu ka pak zhurmë se është autostrada. Edhe e mora autobusin dhe tani po e shikoj në GPS se ku ndodhet. Se kam rënë nga krau tjetër i rrugës që rrash herën e parë. Kështu që do shikoj se ku jam edhe do vi përsëri t'ju njoftoj për çdo gjë. Kam marrë dhe çadrën se sot bie shi. Tani jo, po ka rënë shi, po është e vrentur dhe për siguri mora çadrën. Ika se mos humb rrugën. Erdhe më në fund njerës. Kam shumë emocione. Nuk e di si do dalë, po kam shumë emocione.
Ose po më duket vetja. Mos të tremni. So 5 hours later. Njërës unë tani ika, mora trolin, erdhe të metroja, shkova të kivisia, mora në qka për ngren, dhe tani po iki, nuk e di, unë jam e dashuruar me këto flok. Më pëlqej shumë edhe gocat që mi ben ishe shumë të mira, edhe falenderoj shumë Dorin, Dori të puq, jesh shumë e mirë, që mi sugjeroj goca se me vërte më ka lem pa fjallë. Kanë cirë fiksë rezultatin që doja unë. Tani këtu s'duken dhe ishë mirë nga dritat, po kur tjetë ditë, dhe duken më super. Tani unë duhet tiki, them të mbyllë tuk të video, sepse kjo video ishte kushtuar flok vetëmi, edhe nuk kam që e tuj të regoj tjetër, këshu që ne dëshimi të video radhe, si mos arroni dhe një like, subscribe edhe koment, të lini komentin tuaj që kam pëlqyer apo jo flokt. Ju kuq!